Lidiana Prenga ditën e sotme ka qenë në fshat dhe ka marrë një dhuratë mjaft të bukur dhe simbolike, një trëndafil, por cili ka qenë personi që Lidianës i ka bërë këtë dhuratë. Ajo e publikon në rrjete sociale në Instagram. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke treguar kështu edhe dëshirën e madhe që ajo ka për dhuratat dhe personi i veçantë që ja ka bërë këtë dhuratë, padyshim që nuk është një personazh i panjohur për publikun shqiptar, pasi ai është moderatori Ervin Kurti dhe i ka ftuar të gjithë këto personazhe të njohur në emisionin e tij. Të shohim se ç'do të bëhet.